nuk ishte as 50% i donjetës që është në të vërtetë. Ka qenë një dëshpërim shumë i madh sepse ka prit fitoren, të çdo dëshpërim që ka pasur donjeta në karrierën e saj e ka kthyer në forcë. Nuk ka qenë dita e saj. Më i më thonë që nuk ishte as 50% i donjetës që është në të vërtetë. Ka qenë një dëshpërim shumë i madh sepse ka prit fitoren. E kuptoj shumë mirë dëshpërimin e saj, e kuptoj atë reagim të saj që s'ka dashur as më ekspozu. Ka qenë e thyer për disa ditë, mirë po unë e di edhe e kuptoj që në të armën donjeta ka më konë shumë a ndryshe dhe shumë a fortë, sepse çdo dëshpërim që ka pasur donjeta në karrierën e saj e ka kthyer në forcë. Kështu që ndonjëherë dëshpërimet janë shumë të mira sepse është një motiv shtesë për në të armën.